tani me qashtu si që një oftoha në fillim të emisionit, sot do të kemi një fotograf me cilin do të komentojmë punën e fotografëve që garojnë për foto të muajt nëntor këtu në televizionin 21. Kam derin dhe knacin që me mua në studio është fotografi Kushtrim Tërnava. Kushtrim, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit për ftesën. Edhe njerë për të mos ju mbetur borxh juve që nuk keni pasur mundësi të shihni këto foto, do t'i transmetojmë dhe më pas do të kthehemi dhe do t'i komentojmë. Kushtrimi do t'na flas rreth detajeve, rreth mënyrës se si është dashur të jenë këto fotografi, çfarë ka të bukur me to, por çfarë ka edhe që nuk shkon. Këto gjëra i mbesin Kushtrimit për t'na i thënë, kështu që juve ju ftoj që t'i shikoni fotot fillimisht. Mirë, Kushtrimi, po am foto, të fillimisht më thuaj si po duket puna e katër fotografëve tonë. Puna është e mirë, e para ke peisazh, peisazhet gjithmonë janë peisazhe, edhe gjithmonë janë me ngjyra, por tash kohën moderne njerëzit po përdorin aplikacione ndryshme për me fotografu edhe për me editu fotot. Mundoni me bë foto ma pak e det, që me pas ngjyra pak ma naturale, se naturale nuk janë qëto ngjyra. Për shembull fotoja e parë që është e Haxhi Fejzullahut. Nuk është shumë reale, po mëna janë me filtera shumë, edhe tani nuk është e drejtë me pas gjithmonë ish filtera. Ti fotografo bën një peizazhin, editoj e pak, këtë theksoj edhe çash, li më duk më natyrale. Dhe çfarë ka të bukur përveç kësaj që ka theksuar do të thotë ngjyrat e fotos? Çfarë ka të bukur në fotografinë e Haxhiut? Kuadrimi ka i mirë, nuk në i sanë tjetër, nuk partë thelësin e partë mirë. Êshtë fotografi e telefonit, po mas pari është që njerë gjaganisme bo kulturë, me fotografu se fotografia për para o kanë vësh pasonika të kanë pasë fotografi në një farloj, se tash i kanë arë mësi... Ligi që se kanë pasër të gjithë. Qirë, të oso du babën me pasë sponsorës, se kush do qofë që hajme mujtë në thu, me fotografu, që në mas një kohë me qitë fotografi, se të s'ka pasë asë njërën qysh mi pa njerëzit. Tash në gjithë njëri ka digitala në shpe, i runë, shumë letë. Ma djerë me telefon. Që kjo që ajo? Do doja që të shojmë edhe foton e dytë, është fotoja e Shqiprimi Ftarit, e cilën e pa më pas më intereson mendimi juaj për këtë foto. Është po ashtu një peisazh atë sa kam mundur të vrejun? Edhe kjo është një reflektim me ujët, me qillin, pra fja është e mirë, po është pak e djak qilli, pse ka ditu shumë, më mundu me nëzirë detajet e ngjyrave, nuk ka asë kjo në ajsan, ma e bukur kjo pra fja tretë, sa e po është në që me një matë. Mirë, tash të tashojmë edhe foton e tretë, të shojmë është fotoja e Lumbardia Sharit. Në fakt ju mbetet shikuesve ta në fund Kushtrim që të vendosin se cila do tjetë fituese, mirë po që neve në këtë periud kore do t'ju apim anën profesionalit të fotove. Mire, kemi foton e tyth e tret, në fakt, po? Unë e këmë punu si fotoreporter gjatë gjithë jetës edhe në gjithë mund këmë punu me fotografit me bojë lajme. Edhe kjo është lajmë, për mëne është ka informat, ka ma dokumentare, ka është ma e mirë, një farë mënyrë në atë. Jo, na, ma e mirë, po është profesionin që unë e këmë bojë gjithë mund me këto parimet. Kjo fotografi të japë shikimin e matës, edhe pëse është shumë pak si e së kaftë, ashtë pëtutit bëgjë shkafit, se matë aje ka shumë në haqin e mirë, sanet që aja është për rrëth, kështu që e ka një fara kuadrimi interesant, shikimin e matës, për më që kjo është fotografia me e mirë për të katëta. Mirë. Mos të shojmë edhe fotografinë e 4, është e Butrin Tushakut. Nëse s'ga bëj, nuk ka pasur edhe shumë intervenime në këtë fotografi në fakt Butrinti, apo ju? Kjo është, po, sakun është kjo përëndim djelit, ose asë kja nuk është, po mënej, është... është e bukur për të parë? Po, me telefon, është e mirë, po, fotografia është
unë mene që shumë e agjanë dhe shumë e... Nuk mundesh me u kopë shumë detaj me një fotografi, se për me ditë me gjyku që të fotografi, dhe me këtë njeri, me jakë shqyrë punën që ka bu për para, që me pas një farë histori që kush është, që a bënë, që ka ështu. Dhe në fotografia unë menaj që është sa ma shumë që t'ilë thënë edhe zgjënosh, që është pa lyshesh edhe botën. Tu fotografia në ngushta, shumë një farë mënyre, njerëzi që vrafojnë shumë ngësht, ata dhe menojnë shumë ngësht. Kështu që kjo është pak personalitet njerët edhe fotografia, që kjo është që ajo. Cilat duhet ishë tiparet kryesore që një fotograf të arritëm të marrë me merit epitetin fotograf, sepse ka shumë që fotografon janë me qindra që neve në dërgojnë mesajë në fanpage-in tonë që kemi në Facebook, kërkojnë që të publikojnë fotot, janë të kualiteteve, cilësis të ndryshme, por që mi të rezon të di cilat do duhet ishën t'i paret që një individ që do në t'i jetë fotograf, do duhet pa tjetër t'i gëzante. Nuk më nëshë alen me thonë që ka t'i pare, s'ka t'i pare, e kjo është, fillem të këtë nëjna matera, fotografie, dhe valet tash se cili njëri një fa mënyre janë njës ose bënë vëqë portrete, ose bënë vëqë pejsaje, vëqë dokumentare, dikush për cilë histori. Fotografia është e gjanë, qash shumë e gjanë është, po vëqë dush me pas një farë limiti me adhon vete sa më angësht, që me mu që ata me bo profesionalizëm. Me zgjith një linë prej për kësa. Si në qanë, a mund është në qanë ki gjithë shka dhe kështu që dhe botën, ti nuk mund është me thonë sot kush është fotografi ma i mirë. Se këtë janë të mirë për punën që ata bojnë, për shamu ka fotografa që janë shumë mirë, për ata bojnë vesh portrete. Ka njërë që fotografa që janë shumë të mirë, që bojnë vesh dokumentara. Ka fotografa të mirë që ata në ashtatë të njëtën ka fotografu, për njërë që nga kanë po kërë punën saj dhe Milan, si loj historie dhe mos mi gjiku as vetë fotografi të veta. Kështu që kjo është më varët sa ti dënë, ose ti qështë dënë me kanë më prezentu jashtë. Që kjo është këtë, është pak njëri sa dënë, ose qështë dënë më prezentu të publiku. Mirë, kushtrim në atë e mojere që ke qenë për një kohë të gjatë kamermani, në fakt ju jenë edhe kamermani edhe fotograf në të përdiqme tona. Më thuaj, nëse do të bënim një krasim mes asaj pune që bëni dhe punës që bëni sot, cili do t'ishte? Me punu në gazeta është dhe ditë, edhe është një falutine, plus është ti duesh me abu vitës si jetën pak ma interesant edhe nëse shkon me frafu në protestën, nëse kuvendin, nëse gjëdhore, nëse partita, qa do që ofë, ti duesh me dhonë pak një famyre qasaj në gjarës, hapsirë qysh, ti do në me dhonë. Unë këmë punu në Express, këmë punu në Infopress, këmë punu në Liria Post, në Express për shumë këna post lirin e madhe, qysh na dojna me prezentu qa në gjarëja. Edhe këtë, që kjo liria që njëve nga kanë kryu mrena gazetës, njëve nga ka bo shumë me konë kreativ edhe me menu ma gjënë edhe ma larkë që shush na e shumë i qanë gjore që u zhvillu gjatë ditës. E kështu që eksperienca ta një bënë të vetën edhe mirë konë që njëve nga kanë dhonë hapsirë edhe tash edhe trive është mirë me dhonë hapsirë edhe në televizion edhe ase se më kryu një falaj kulturë e fotografi që njëse mas njëse edhe në rrugë me po një plakë me aparat në dorë. Tëna nuk prastis me po një plakë me aparat në dorë se kohën kër ajo konë e re nuk ka pas qasi me fotografin. Kjo është ajo, mas në 3-14 vjetë, na 7 që plakëm, këna me dhonë me aparat në dorë. Sa në fakt kemi tani kulturë për këtë fushë të artit? Kulturës s'kim, po ina të mundu me bo kulturën tonë. E tu ma për shumë, sepse më shumë shumë të rinjë që janë vazhdimisht me fotograf, me aparat në dorë edhe mundohen të kapin gjëra që është asyri tyre i shesë. Po, që kjo është influenca e Instagramit, Facebookit, influenca e internetit dhe këtë senëve që njërëzit me të cili ka qefë nesë më stesë me kaldu që është të burë diqka ose të fërafu ose dhe që ma bunë ajmë nëse dënë me nëgju vetën shumë mirë, se dënë me pasë në jashtëmëtarë, ose në mësës, ose në tutore, ose qëka do qoftë, që ajmë me mujtë me jetë për para dhe me kaldu që aja dëmë fotografinë, se shumë fotografa, botë që në shumë fotografat mirë, nuk kanë shkollë fotografisë. Shkolla nuk të bënë fotografë. Ti nëse nuk e bënë punë me dashni, qëfar du shpune bënë edhe të kamerës, edhe këtë jënë anë teknike. Teknika është e njëjtë për gjithë. Kamera, aparatje, këtë mund me pasë, por dush me dhonë shpirë që asaj që tje bënë. Varësishe e gjëra. Dush me dashtë, thjeshtë. Mirë, nëse do të duaj të zgjidhje në mes fotografisë Bartezi dhe fotografisë me ngjyra, cilën do të zgjidhje, kushtrim dhe pse?
Unë e du pak ma shumë bardhezion, po edhe kolori është i mirë, nëse është kolori mirë dhe nëse ka informata, nëse sene. Bardhezion një të mund përqe ma shumë, se nëse bëni përtret, ja frafon, shumë fjallë ka thonje, për frafi, bardheze, kështë që thëtë nëse frafon një person bardheze, ja ke frafu shpirtin, nëse ja ke frafu me kolor, ja ke frafu e njyrat edhe teshat. Kështë që ka shumë thonje për frafi, më varet njerëzve që i pëlqen ose musë ati, po unë i frafu edhe kolor edhe bardheze, po në momente ndryshme qasë edhe bardheze edhe kolor, nuk jam ashtu i shpiksun veç bardheze, po e du bardhezirin pak ma shumë, se mund pëlqen me frafu bardheze, kështë që kush pajtohet, pajtohet, kush pajtohet. Kushtrim, ju jeni duke punuar në një libër, aca kuptova nga biseda që kemi pasur më herët, një libër që do të paraqit një shumë qka nga fotografit që keni realizuar në Suedi, apo jo? Këm vrafu një vjetë e gjysë në Suedi, edhe këm vrafu pritjen, po onë që këm pa pritjen, se pritja është e ndryshme edhe pritjen se cilin njëre mëndet me kaldu ndryshum, unë e mëndu me kaldu ndryshum, këm vrafu Sirian, këm vrafu Shqiptar, këm vrafu jetën, temë, gjithë shkafjen, një vjetë e gjysë, dhe këm e mëndu mrena qasajna me shti dhe jetë në Svedesve, dhe në gjarët në Svedi, qatë veni ku këm jetu në konë Kalmar, këm jetu, edhe qatë ka ndodhë një vetë Kalmar, se dhe që është një farë lejrojë tine, edhe kështu që e mëndu që mi pas këtë senet si në me njës për fillimit, vetën, shqiptarët, Suedez, përfundimin, se dhe që kam ka linë të Suedi, edhe kum vrafu dhe në spitali dhe gjatë lingjes, dhe besoj që kam e ka një ekspozit shumë e mirë, që ta është jam kontakte, jam me Suedi, që du me bo një ekspozit atje, po unë atje dhe nëse apë një ekspozit, kam e ka një ekspozit e vogël, se unë jam të punu ma shumë për me bo një liber dhe për me lanë histori, se qatë kohën që a unë këmë vrafu, ka pasë shumë shqiptarë dhe kanë besej që shpërngullja me a madhe që kanë ndodhë gjatë që këtë shqiptarisë që kështu që më kanë pjesë e qasajna dhe kështu që përdu me lanë si dokument, si la historie, si liber që nesë, mas nesë, me dhani për shkolla, këtë adion e qësh janë punë. Do t'je diska vërtet e bukur, po besej që do t'ju kemi studio për t'lëvollur edhe për ta. Një tjetër gjë në cilën ju keni qenë pjesëmarrës është edhe një garë që është organizuar nga Ministria e Bujqësisë për fotografinë më të mirë, nga të foto do të bëhet një album ku do të prezentohet kultura bujqësore, nëse mundemi me thanë në vendin tonë. Sa jeni, më intereson të di sa keni qenë të kënaqur me fotografit që jënë prezentuar atër? Vjetë ka qenë, ka pasë fotografi ma të mira. Êshtë edicionit të këtë? Nuk mund me thonë se këtë fotografi të janë të mira. Ka pasë fotografi ma të mira, vjetë nuk ko kanë shumë fotografi shumë që na me pasë ma letë për zjedhjen. Si kur ki fotografi pak e ki ma shtirë për zjedhjen. Që shi na mundu, mësë me mirë të hakë kërkojnë adhe, na mundu me kanë sa ma transparent. Edhe mësë me... Si kur gjykoj që shumë në rëndësish, mësë me gjyku me ndjenja, me emocione, pavarësish kush është dhe kush ka qu fëtë. Taj na mundu me kanë shumë transparent edhe shumë me kanë pa emocione, pa ndjenja, po me gjyku drejtë. E qartë. Dhe e thash ka shumë të rinjë të cilët e duan fotografin dhe qëto dit njeve nga dërgojnë komente të ndryshme, foto të tyre të shumëta, të cilat ata duan që ne t'i prezentojnë, neve për fatë të keshë nga njerë nga duhet që të mos i marim parasysh gjitha të kërkesa, sepse ka foto nga më të ndryshmet, cila dhe duhet ishte, në fakt cila është porosia juaj për gjitha ata që e duan fotografin dhe duan që një dit të jenë fotograf të sukseshëm në këtë lëmi të artit. Fotografoni sa ma shumë, për kërë fotografoni mënoni me fotografu më fokusu një vend, jo me fotografu shumë qkep, që nesë mas për dirë pëse ke dalë ti ke bu që të foto, po që kërë nalësh mas një vjetë edhe këshur punën tonë që a ke bu mas një vjetë edhe me di që ti jetu përparu, nuk jetu ngecë edhe me të veç fotograf kështu ishë si dëshirë, me lezu sa ma shumë libra, me parë, me dalë, me ecë, mos me gjiku, mos me para gjiku, këtë gjitu janë që ti më personalitet tani me ndërtu që është do të... Kështu që fotografia është, se di, unë menaj që është ma shumë është kulturë, edhe familjes, edhe kulturë, gjithë shkafjet që të me posë falderie me fotografu, se të na nuk është falderia madhe. Unë menaj që është liria madhe, po të na nuk i asë më kushë mësën për fotografi. Në faqë kështë si i ki 3-4 vetë, ata e kanë mësu sa kanë mujtë, kështu që që është problemi që nari rini në kena shumë madhe dhe shdo djetë po vjen teknologjia sa ma e mirë, kështë që
tani ja do të dikush më mësu dhe dikush më ozu që nëse mas nëse më pas në fotograf atë mirë dhe me ecë për para. Edhe një pyetje të fundit. Sa po investohet në fotografi në Kosovë, kuptimin sa po kanë mbështetje gjithë këta trinj që e tham që janë në numër të madh, duke qenë që vetë fakti që spari mësues ose profesor të kësaj fushë nuk ndoshta do të mund t'i njeheni edhe në kishta. Nuk mund të kërkosh me të me mësu edhe kërkosh nuk mund me të financu ose me të bërë fotograf. Kërkon në botë, nëse ti kryesh. Por mbështetja gjithmonë është e duhur. Po ti dosh me gjithë mbështetjen, ti dosh me gjithë këtë sa nëse edhe jashtë nëse ti fotograf shumë i mirë shkon në cilën dush në gazetë në Gjermani, në Amerikë, ku do të qoftë, thuinë që kjo ku mrafu të morën si normali. Adin se edhe ata kanë nuk e kanë pas letë për me arritë që aty ku je, për që ata nuk dosh më nalë, dhe dosh vetë me gjithë financimin, vetë me gjithë këtë sene që me jetë për para. Nuk është ma e koha që si për para u bodë, një për shama ka kryjë një shkollë dhe a i do më punësu si fotograf. Jo, jo, ti mund është me kryjë shkollë dhe mu së më bo kërë fotograf. Ki shumë mjekë që kanë kryjë shkollë mjekë dhe nuk janë mjekë. Shtë që jetës nuk i djetë, kështë që ti dush me punu shumë, që nesë mas nesë ku do me po vetën, dush me aqit vetës do synime, do pika, ku do me po vetën, kështë që kur kësh nuk mund të ndalu, se që tashte në për televizion, ose në Facebook, ose në YouTube, për pare kanë se 3-4 vita kanë caktu të i fatën, apo delë të në televizion, apo së për delë. Që tashte nuk mund është kur kësh nuk të ndalu, se ki Facebook, në ki Instagram, në ki YouTube, në dhe tashte veç a i, apo do në punu, që dikur ka mund të shpërbli puna që ti i ka e bënë. Kushtrim, po të falenderoj shumë për kohën që ke ndoha sot për ne, po urojmë që herave të tjera ku t'ju kemi, të kemi foto edhe më cilësore në kuptimin e asaj që t'jene edhe më të bukura se këto që i prezentuam. Që në pasë më letë edhe me gjyku, falenderoj që kësh pjesë e kësa emisionit, shala sa ma shumë fotografa, sa ma shumë punë, sa ma shumë fotografi, që që në juve që une për kush vjen mas me që me falë që anë komentu. Shumë falenderoj.